Një Port of Montenegro bëri Mali Zi dhe hapi një erë të re. Sot, nëse sot pagat në Mali Zi janë më të lartat në rajon, kjo është rezultat I një rrugë që nisi me Port of Montenegro. Port of Montenegro është një perlë, por nuk ka asnjë krahasim me atë që ne do të kemi në Durrës. Porti më I madh turistik I mesdhenë. Durrësi. Dhe një port që do të jetë port binjak I marinës së Dubait, e cila është po ashtu nën është ndërtuar dhe për cilën përkujdeset personalisht investitori ynë.